Solidariteti me njëherëshëm dhe i gjithanshëm me familjen Sulej në Golem të Shkodrës, sapo lajmi për situatën e vështirë të kësaj familje është transmetuar në antena televizion nga Shkodra deri në Amerikën e Largët. Ka nisur një maraton solidariteti përmes rriteve sociale. Rasti i ka ngjallur ndjeshmëritë e shumë personave, të cilët sot kanë nisur të ndihmojnë familjen Sulej. Myftinia e Shkodrës përmes myftiut Muhamet Sytari ka ofruar ndihmë ushqimore për familjen Sulej. Gjithashtu, ai premtoi ndihmë mujore dhe në bashkëpunim me shoqata të ndryshme islame, ofrimin e një pensioni social për dy fëmijët e sëmurë. Realiteti i kësaj familje është një dhimbje e madhe, të cilën e kemi për detyrë me i dhënë një dorë ndihmët. Ne si myftini e Shkodrës normalisht duke filluar nga dita e sotme do të angazhohemi në mënyrë të përmbushme të ndihmojmë sa të pak, po njëkohësisht të sensibilizojmë opinionin publik edhe besimtarët në veçanti për me ndihmu sa të kemi mundësi në mënyrë që ta kaloni këtë gjendje, këtë situatë. Në ndihmë të familjes Sulej ka reaguar dhe qendra e këshillimit për njerëz me aftësi të kufizuar në Shkodër, të cilët shprehen nga dëshmërinë e shoqatës për familjen Sulej. Jam prekthellë dhe po përfitoj përsëri për antenës, të cilët i falenderoj nga zemra për një thirrje. Për një thirrje që të ndihmojmë pak në një firmë ndërtimi, të ndihmojmë pak atë familje. Pak gjana don për ndërtim. Jo me ndërtu, si ishte ndërtume, po me regullu diçka, që ato fmi të jetojnë si njërës. Familja Sulej në Golem prej 6 antarësh dhe me 2 fëmijë të sëmurë ndodhen në kushtet të mjerueshme ku nevoja për ndihmë është e menjëhershme. Ndërgjegjësimi i qytetarëve ndaj kësaj familje ka qenë i madh, ku mungesën e SHN-s, mjaft qytetarë të Shkodrës janë drejtuar drejt familjes Sulej për të dhënë kontributin e tyre.